Shpresë për epilog, optimist për të ardhmen evropiane dhe fillim të negociatave me Bashkimin Evropian, shprehen shumë nga folësit në takimin e Këshillit për Eurointegrimet. Zëvendës kryeministri për çështje evropiane Bujar Osmani tha se pritshmërinë nga ditët në vijim janë të mëdha dhe se këto janë momentet historike për Republikën e Maqedonisë së Veriut. Pres vendim të qartë për fillim të negociatave, tha Osmani, për shkak se si shtoi edhe State Departamenti Amerikan vlerësoi se atë që e bëri vendi ynë duhet të merret si shembulli real e jo të injorohet nga Bashkimi Evropian. Për shkak në një se jemi vetëmi vend në rajoni cili nuk ka një temë të hapur me 5 fqinjët e saj, që është arritur e veçantë në vete, prandaj unë pres që të ketë një vendim pozitiv për fillimin e bisedimeve, mendoj që ky është momenti kyç. Maqedonia e Veriut ka filluar procesin e screeningut spjegues që nga qershori 2018-ës, që është një periudhë obligative që do duhet kalohej pas marjes vendimit për fillim bisedimesh. Me mendim të ndryshëm ishte kryetari i Këshillit për Eurointegrime Nikola Poposki, i cili tha se debati për datën e negociatave është vetëm retorikë zgjedhore, duke shtuar se negociata do të ketë, por si pas metodologjisë tjetër, ndërsa ndarësimi do të jetë një proces shumë i gjatë. Stvarame në realni oqekuanja, dali neko atë vas veru. Kryojnë pritshmëri jo reale, a beson dikush nga ju se Macron dhe Merkel shkojnë për darkë, ullen dhe gjithë natën bisedojnë për Maqedoninë. Ata friksojnë se datën apo mungesën e datës e shfrytëzojnë për retorikë zgjedhore dhe se pas kësa gjithçka do të shkojë si deri më tani. Me fjalë të tjera, nuk të nisin punët, s'ka më kthim prapa. Zëvendësja e Këshillit Ivana Tufekçiç theksoi se nëse edhe një herë shtyhet data, atëherë do të rënohet kredibiliteti i Bashkimit Evropian. Ne bëm hap të vështirë dhe viktima serioze, dhe nuk mund të thuhet se bëhet fjalë për dhuratë, sepse ne e plotësuam obligimin ton, tha ajo. Në seancën e sotme krahas anëtarëve të Këshillit, morëm pjesë edhe ambasadorët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian.